I mirëpriti më 14 qershor për të mbledhur bashkërisht të si dy qeveri vllazërore, por për kryetarin e komunës së Gjakovës e Ardian Gjini, anulimi i mbledhjes së përbashkët mes dy qeverive nuk është një lajm i mirë për vendin e tij. Gjini thotë se kryeministri Albin Kurti duhet të ulet dhe të qetësohet në një kohë kur Kosovës i nevojiten aleancat që e kanë mbështetur deri më tani. Nuk na ka kriju ndjenjë të mirë anulimi i mbledhjes. Mu më vjen keq që ka ndodhur kështu, edhe qytetarët e Gjakovës e kanë pritë me gëzim një mbledhje të tillë. Jemi në situatë tepër problematike, qoftë në aspektin diplomatik, si Kosovë po flas, qoftë në aspektin e politikës brendshme, qoftë në aspektin e sigurisë. Po besoj që kryeministri Kurti para së gjithash duhet të ulet, edhe të qetësohet, edhe ta kuptoj që edhe ku kemi arritur deri sot nuk e kemi bërë krejt vetëm. Një vend si Kosova ka nevojë për aleanca, për shkak se është rruga e vetme me ecë përpara. Nëse i humbim aleancat, praktikisht i humbim krejt. Edhe pse për kryetarin e komunës së Gjakovës anullimi i mbledhjes së qeverive nuk është fundi botës, me rëndësi sipas tij është përcaktimi i hapave të mëtejshëm që Kosova do të duhet të ndërmarrë. Jo vetëm në Gjakovë, po tash besoj që kam drejt me thonë që asë në Kosovë nuk dihet mirë, askush kur ka anulim mbledhjes së dy qeverive, nuk është lajmi mirë, mirë po edhe njerë po ju them nuk është fundi i botës. Kemi qenë në rrethana të zërshme, jemi në rrethana të zërshme, tash duhet veç me po cilë janë hapat cilë ne duhet të ndërmarim për me jetës për para si Kosovë. Përgatitjet për mbledhjen e kabinetit qeveritar të Shqipërisë dhe Kosovës nën sloganin të përbashkuar në Gjakovë nisën të hiqeshin pasi kaloi orari zyrtari parashikuar për nisjen e zhvillimit të takimit.